Shiko, na o do flasmi për shembull çka është duke bërë qeveria e Kosovës së Shqipërisë Merkeli ose do flasmi vetë sikur ne me qenë në postën e kryeministrave. Ne jemi analist. Se kështu po flasin si kryeministra? Po, na gjithë po folim na shqiptar, na Kosova, Shqipnia, na duhet me fol në aspektin e qeverive, njerëzit që morrin vendime. Albin Kurti, mbas Ramush Haradinajt dhe qeverisë Ramushit duke përfshi këtu edhe PDK-n, Kadri Veselin, kush kanë qenë atje Lila Adin, koalicionit që ka qenë me Fatmir Lime në me gjithë, pa dëgjushmeri ndaj Berlinit, ndaj Francës dhe ndaj Washingtonit. E pa vërtet, Milaj. Po, e pa vërtet, si pas e... Pa malshtove që ka bo një kusht e jertë Merkeli, që ka bo një kujtë Ramush Haradina ja ka bo. Po, ka dalë brësit qëta... Edhe ju në pajtu për gjithë shka. Po, ti, a pëshë thotë... Po, ju në pajtu për gjithë shka, fa. E zëdi Mustafa ka qenë Berlin. Po, veç pajtu shmeria me... O, zëtni. O, zëtni. Kosovë dhe shtatë me shkutit duko në top. Bota ka prit edhe Miloševiqin njërën ma madhështore edhe Gaddafin, mërsunis një tipore, tha e para 2 minuta... Gaddafin nuk pas tito se ka prit kërkush me prajnë... Pre dëbre bursën krejt botën... Po jobe se nuk është ka shkun krejt botën... A banu në me thonë mendimin dhe analizën time të tipon me emocione... Unë po të thama shumë e sakt... Gaddafin e ka takuar në Sarkozit... Se, bravo, qorja ma e modhe... Shukon lidera të... Qorja ma e modhe që kanë pikrish në samitin e Berlinit... mes Kosovës dhe Bashkimit Evropian, mes kancelores dhe... Po, tash, s'po du me hinjani... Po, ti si e konë aty? Jo, unë e më kopë, po ti si e konë. A ti e konë për familë, po, po, normal, se ti e konë. Po, du më lirë diçka të Arbeni, a diçka se... A i mi qenë aty, po, unë kam qenë aty, po. A di si, nuk mënë në debat me ushty me njerës tonë, se na ka herë fullim se me full në tonë gardhe. Unë e po flasë qka unë e po du me dhoni mbështetje të analiza ime të Arbeni. Pse Gjermania ka mojt tani një pozitë, pse është fojë jonë si Kosovë? I vetëmi lider politikë cili të ronë men shumë vonë, a më i ronë men, që ta bizneset e Kosovës, ekonomia duhet me u orientu ka Gjermania, ka qenë Kadri Veseli. Po krejt pasurin Kosova e ashiti Erdoganit. Dhe me thonë, me aeroport, me shpëndorësin e rrymës, me krejt pasurin tonë, undonë dy drejtime, ose në Turqi, ose në gjepa tonë. Problemi s'ka qeni Kosovës, nuk ka pas interes kompanive gjermane në Kosovë. Jo, problemi u kojnë nonë në stem, që ashtë të zhduk në bekem. Po, jo, jo, po dhe në Nairiko, krejt të problemi. Pret bret foli dhe në pikse e di, shumë për gabim e ki, po pret foli. Në kontë hapuna me i konkuru kompanive turke, ato kanë shpre se cila kompani gjermane ka dosht, ka dhonë pare ma shumë se sa kompania turke me blia aeroportin. Ose kompani gjermane kemi thirur metën se meta ka qenë në ishtë drejtori odës ekonomike gjermane. Jo bre burë, jo bre burë edhe unë e kalëzë, po këni me po full veç me nofi. A në bre bekim vazhdo. I falë, i falë. Jo vazhdo. Unë, ti po vetë, edhe po vetë, edhe po përgjigjesh. Unë po të kalëzëjnë që se kina i demand mama, ka qenë tysën grupe, gjermane. I cili krejt Kosovën ka mujt me blej. Kusë ka blej? Jo nuk e ka blej se se kanë lo, a di pse? Kusë të galon? Qërë sët dhe kena posë debat. Shemo ka qenë interesuar RVE. Ka qenë RVE-ja. Këtu ka qenë. Po, prandaj bre, më falë. Hopja pro kredit bankës, hopja Raiffeisen bankës. Do me thonë Evropa, Evropa në ka gjuneve atë karimin e tërheqës biznesëve. Po që ka ndodhë? Unë e kam thonë edhe politikanëve në Shqipëri edhe në Kosovë. Nuk është Gjermani Turk që ti i fut pare në rkarrik. Që që kjo konë probleme? Se cila kompani Gjermane ka ardhë me investu këto, edhe me blevolën në që në kanë të ndu, edhe të investimet në Brezovic kanë të ndu, po Gjermani nuk lejon korupcion, Skandinavi nuk lejon korupcion. Gjermani që bëna dok me interes, sepse metoda balkanike të pareve në NTP jepën edhe në Beograd, si shqipën edhe në Prishtin, edhe në Tiran, edhe në Shkup, edhe atje, po investimet Gjermane në Serbi,
vet në konferencën për shtyp nëse e kinë dëgju të Vučićit dhe Merkelit, investimet gjermane janë dyfishu atje. O Bekim, ti përpun si patriot, ka plët biznismen të Kosovës jetojnë jashtë, sepse është teritor shumë ma më strategik edhe bizneset gjermane kanë shumë interesin e vetë. Sot kur Kamashi për janë ndërprejnë fjallën, zotit Zeka, të cilin e kemi shumë të rejnë. Sot kur njësi me folën, të të leve qarmeni. Shemë të më dhe këto. Sot kur majtë takimi... Bërë një emision e ekstra mande me një intervjist. Sot kur majtë takimi... Ka përstupje se do duhet nga një intervjist të bëjmë me juve dhe. Sot kur majtë takimi në këtë linë. Sot që pyetje ti bëjmë gati unë Shala dhe Matoshi. Sot kur majtë takimi në Tiran ke një hotel Gjerman. Pra investime Gjermane ka aty ku kanë interes strategjik ato biznese shteti. Në Kosovë s'kanë pas, edhe kjo është një prej mangësive gjermanisë, edhe nuk kanë investu. Prit, ta marim përgjigje me që hape këtë qështje ish drejtori o dhe zekonomike.